Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Jeni në kanalin Shqiptar. Sot për të nisur një video të re dhe tashmë besoj se e dini të gjithë që videon e fundit që kemi bërë me futboll 2026 ka qenë një ndër videot më të preferuara, kështu që neve u rikthyem sërish një herë pak tek një ndeshje, të bëjmë një ndeshje të bukur në European Champions Cup. Okej, të shohim pak plus, çka ka plus. Okej, kemi ndeshjen tjetër, ndeshjen e radhës, siç e pas kam fituar një kup. Kështu që do të nisim të vazhdojmë të fitojmë një kup tjetër, pse jo. Me cilën bluzë do jemi home, të lëm home. Dhe le të vazhdojmë një herë pa humbur kohë. Kemi përballje me këtë, mirë në qartë kë. S'na duhet gjë. Le të vazhdojmë. Okej, do t'kemi besoj një ndeshje mjaftueshëm të mirë, të shohim se a do t'ja dalim apo se çfarë do të ndodhi. Të hym në lojë dhe këtë duam neve, nuk është se duam gjë tjetër. Okej, të zgjedhim pak topin, duam një top tjetër. Prisni pak sa të na hapet. Nuk duam këtë klasikun, duam këtë të 2026-ës. Okej, po zgjedhëm këtë të 2026-ës të FIFA 2026, pra ky është topi zyrtar i kësaj loje, mund të themi. Mirë, le të vazhdojmë të hymë lojën, nuk kemi as pak kohë, duam që të vazhdojmë. Kemi humbur 3 minuta. Po lë Courtois po fus dokën tjetër në këtu në lojë. Këtë fusim, Rodrigon po e fusim, hajt mbrojtës kot. Të shohim vetëm kot, po fus këtë si portier nga Spanja, sepse me që Spanja fitoj, po marrim këtë, se ndoshta na jep fat. Shohim këtë tjetër, ndonjë lojtar të mirë që e kemi lënë jashtë, nuk mendoj. Gamavinga, ta fusim edhe Gamavinga, por rrezikojmë Valverde. Jo, më mirë lëm Valverde. Okej, se shumë mirë është. Le të vazhdojmë. Pa humbur kohë, hym në lojë, lëm kështu formacionin siç është. Vetëm portierin i kemi ndryshuar dhe jemi gati për të nisur. Kemi vonuar shumë. Do të kemi kohë besoj vetëm për një ndeshje, sepse nuk na del gjithë videoja për të bërë më shumë ndeshje se kaq. Kështu që pa humbur kohë, nisim. Dhe ja të kemi European Champions Cup. Okej. Ja të ekzalin dy ekipet. Ekipi jonë më i forti, Hala Madrid, dhe ekipi kundërshtar. Shohim formacionet ndërkohë cilat janë. Formacionit të dyja skuadra. Kemi Milanon dhe Real Madridin. Do të nis Real Madridin shumë mirë, Güler, Valverde, Tchouaméni, Bellingham. Përpara tek Vinicius Junior, një pasim tek Arda Güler, i cili shkon përpara për Mbappé dhe Mbappé, shohim pak Mbappé. Super gol. Është një super gol. Okej, po e kalojmë këtë pjesën e festimit dhe këtë pjesën për të parë edhe një herë golin. Güler do të eci përpara. Jemi 1-0. Watch po bëhet këtu. Sikur është pak më ngadalt loja. Bellingham tek Tchouaméni përpara tek Bellingham. Shumë shpejt Bellingham përpara Güler tek Mbappé. Ai më i shpejti i këtij ekipi. Shohim jo. Gjuajtje e keqe. Shem pak çfarë do të ndodh tani. Shpejt e kapin topin. Kemi skuadrën kundërshtare e cila po na rrezikon. Milano. Ua, ç'ishte kjo. Të shohim pak. Ashtu përpara tek Güler tek Mbappé edhe një herë Mbappé tek Güler, një pasim tek Tchouaméni, humbur ai. Shot. Dhe më në fund gol nga Güler. Arda Güler më në fund. 2-0 për Real Madridin, ose për ne. Nuk do ta shohim edhe një herë për sëritje, sepse s'kemi kohë. E nisin kundërshtarët
Pak e nga dalë loja, por prap se prap Mbappé e kap topin tek Chouameni. Chouameni do ta gjuaj përpara atë top tek Güler. Güler tek Vinicius Junior. Vinicius Junior gabon aty vonon. Të shohim pak çfarë është duke bërë. Sa shumë nga dalë është duke luajtur kjo lojë, por shpresojmë që të bëhet sa më shpejt. Bellingham! Gol! Më në fund, Real Madridi 3-0, Bellingham. Një super gol dhe një super lojë deri më tani. Edhe pse ndoshta ka pak ngadalësime dhe pak glitche në lojë. Shoh që ky ekip që është duke u përballur me neve, shoh që është një ndër ekipet më të lodhura. Po flasi për ato, por me sa duket, po bëhemi vetë. Shpresojmë që jo, Chouameni, sa do donim që ta shihnim Real Madridin në këtë, mund të themi në këtë me këtë lojë pra, duke luajtur me këtë lojë dhe duke arritur fitore në çdo ndeshje. Shohim se çfarë do të bëjë Mbappé në rrjetë e top. Shohim Mbappé i cili ka bërë golin e 4 për këtë ndeshje. Shohim që Milano nuk është duke arritur që t'i afrohet portës Real Madridit. Porta Real Madridit është shumë e mbrojtur, mendoj që nuk ka nevojë as pak për portier. Një super lojë por një super humbje e topit. Ndërkohë na ka dalë ky Ricci aty përpara Bellingham tek Vinicius Junior, një top i humbur, por çfarë do të bëj Chouameni? Chouameni e ka pa top normalisht, se lë pa e kapur. Güler, Mbappé, janë të bllokuar nga të gjitha anët, por ja arrin t'ja dalin. Mbappé, jo, nuk shkon ashtu siç duhet. Okej, ky Ricci është duke na prishur punë. Bellingham. Valverde, me sa po shoh që pse ka shkuar Valverde? Pse s'pason ky Valverde, par zotin? Güler pason, Güler akoma s'ka pasuar, ndërkohë që është komanduar për të pasuar. Güler pason, Mbappé! Goli i dytë apo i tretë, nuk e di se i sa të është, por me të vërtetë Mbappé në një super performance në këtë ndeshje. Kam frikë se s'do të na dalë koha. Kemi arritur 49 minuta kjo lojë. Shohim se si do të shkojë. Mbappé arrin të kap topin. Këtë pasim ka të bukur i cili ishte servir nga Güler, më duket. Mbappé, jo. Kartoni verdhë për Barte Sagi, o zot, jemi këtë shumë me këto emrat. Tani nuk kemi kohë fare t'i shohim këto. Kemi penalty, shohim pak. Nga cila anë ta gjuajmë. E kam shtypur keq. O zot. Jo, e kam shtypur keq. Ishte një gabim nga Mbappé. Gjuaj e margjuje. O zot, shkon Mbappé, por dhe ka mbaruar pjesa e parë, më duket. Dhe ja tek futen sërish lojtarët në fushë tashmë për të parë se si do të shkojë loja. Ndryshim portash si gjithmonë dhe topi niset nga Nkoku. Mbappé. Güler i afrohet Valverde. Pasimi gjatë për Vinicius Junior. Një pasim aty për Bellingham. A do të bëj Bellingham pasimin e radhës? Pasimi i radhës nga Güler, besojmë. Mbappé, gjua në rjetë, ai top, në rjetë. Mbappé arrin që të bëj golin e zdisat për këtë ndeshje. Sot me një përgatitje mjaft të mirë dhe një performancë mjaft të mirë në këtë ndeshje, është duke na surprizuar ky Mbappé. Me atë që po shohim, më duke se Butrori ka bërë mirë. Dhe duhet të kapim topin, e kap Güler. Vazhdoj përpara tek Mbappé, Vinicius Junior. Çfarë ka ndodhur? Offside, pozicion jashtë loje për fat të keq. Okej.
Ç'është kjo punë kështu? Kapë marrë topin. Ashtu, Güler arrin që ta mbaj topin, ta zotroj topin, e zotron topin gjithashtu, Güler, sërish Güler, Vinicius Junior përpara tek Mbappe, do t'i afrojt portës, por më duket se duhet të pasoj një pasim i gabuar në këtë rast, në këtë moment. Është jashtë. Shkon jashtë ky top, throw. Për tek Mbappe, një pasim nga Mbappe tek Güler duhet të kap topin se s'bën në këto raste, se s'bën Vinicius Junior, Mbappe duhet të gjuaj nga aty, duhet të gjuaj, por jo, duhet të bëjmë një fall edhe neve. Okej, një fall, e tëra vazhdon. Tani dhe ndërkohë afrohet Vinicius Junior për të kapur atë top, a do t'ja rri, e kap Güler në fakt. Güler, dy lojtar pranci, ai vetëm, por arrin t'ja dal Mbappe që ta ndihmoj. Bellingham, përpara te Güler tek Alexander Arnold, Güler. Mbappe, ka kapur topin Mbappe, nga aty e gjuan, një rrezikon, wow. Sërish topi zotëruar. Po pse s'bëhet pasimi si që komandoj unë? Duhet ta komendojmë disa herë. Pasimi gabuar, por jashtë. Tani Bellingham ka për ta gjuajtur. Okej, throw. Po jo tek vini. Bellingham, Güler përpara tek Mbappe. Po pse se gjuan kë? Bellingham afrohet që ta kapat to, po ku shkon ky Chouameni? Alexander Arnold. Po pse se pason mër? Ç'është ky pasim? U lollën nga kjo lojë. Shot, por jo, Chouameni jo. Jo, Chouameni sot shumë keq. Shem ka do të shkoj topi. Shpresoj që ta kemi këtu Mbappe, kemi një lojtar të Real Madridit, ky pasim, një largësi kaq të madhe në këtë fushë kaq të bukur. Pasimi për Mbappe, ai që do të dribloj, por e humb topin, por gjithsesi mendimin e shokëve të tjerë fiton sërish. Güler, pse s'qëndron ky Mbappe? Por jo, zot. Mirë se jemi në fund të ndeshjes. Throw. Vini Bellingham, Güler duhet të gjuaj tani, në rjet ai top, shpëton lojën në minutën e fundit, Güler, pjesa e dytë pak e lodhshme, ndoshta si për Real Madridin ashtu edhe për Milanon ishte gjithë ndeshja e lodhshme, po prapse prap. Përfundon loja dhe më në fund fitues të kupës jemi ne. Wow, fitore e merituar. 7-0, super ka ecur. Okej, ndeshjet e tjera do t'i lëmë vetëm normalisht për video të reja që do të ketë në kanalin shqiptar. Nëse doni sërish pjesë të reja të kësaj videoje, të doni sërish episodet të tjera, shpresoj që t'ju keni dalë këto episode, por nëse t'ju dalin më thoni në komente, sepse unë me njëherë do të rikthehem me episodin e radhës. Like, subscribe, 7-0 i mundëm, dhe me sa po shoh jemi neve ata që kemi arritur rezultatin më të madh ndër këta ekipet të tëra që kanë me të vërtetë të gjitha të lodhura. 7-0 i kemi mundur. Faleminderit shumë. Like, subscribe dhe bye. Takojmë sërish.